Përshëndetje të nderuar miqesh, tuna mbriti dhe nemi në këtë transmetim në televizionin shqiptar në emisionin Auditor Arsimi. Përpara një vit e ca, kur nisi lufta në Ukrainë, ne u ndalëm në Auditor Arsimi për ta parë luftën në një këndvështrim tjetër. Sa universitetet tona, sa shkollat tona përgatisin të rinj për të kuptuar se çfarë po ndodh në marrëdhëniet ndërkombëtare dhe a e kemi luftën pranë tek dera. Një nga pyetjet që shtruam në atë kohë ishte se a është momenti që në Shqipëri të mund të krijohen ato grupet e rezervistëve me student, me ata të cilët sa kanë përfunduar studimet në degë të ndryshme, duke sjell këtu përvojën polake, e cila 3 vite përpara se të fillonte lufta në Ukrainë kishte përgatitur të rinjtë e saj për të pasur rezervistë dhe në momentin që nisi lufta në shkurt të 2022-shit, ata ishin në vijën e parë të kufirit. Ne menduam se duke qenë pjesë e forcave të NATO-s, Shqipëria nuk e kishte të nevojshme këtë gjë, por pikërisht para një muaji, me vendim të NATO-s, edhe Shqipëria tashmë ka nisur mobilizimin e rekrutëve të vet. Pra, nëpërmjet emisionit Arsimit, nëpërmjet Arsimit ne mundëm të parashohim se çfarë do të ndodhë nesër dhe të mundet që shoqëria, shteti të marrë masa për t'i paraprirë këtyre gjërave. Emisionin në cilën ne do të ndalemi sot është pikërisht emision që do të ketë në fokus luftën, sepse para pak ditësh filloi një konflikt i ashpër midis Izraelit edhe grupeve grupimit Hamasit, pra midis Izraelit edhe Palestinës. Profesor të Universitetit Harvardit thonë se nuk ka kur ngjarje të rastësishme. Ne në universitetet tona, shkruan një prej profesorve në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kemi ngritur grupet e profesorve të cilët, duke u nisur nga ngjarje rastësore, të mund të projektojmë të ardhmen, sepse në qoftë se ne nuk e projektojmë atë, nesër do të jemi të papërgatitur. Dhe në qoftë se një situatë konfliktuale do të na gjejë të papërgatitur, viktimat do të jenë një numër shumë të lartë. Pikërisht, se si mund t'i paraprim, a kanë bërthama në universitetet tona për të parë atë çfarë quhet projeksionit të ardhmes duke u nisur edhe nga ngjarje rastësore, për këtë do të flasim sot në Auditor Arsimi. Ndiqni kronikën parashtruese dhe më pas me të ftuarën tonë në studio. Para disa vitesh, sociolog të njohur shkruanin se bota që jetojmë është në një paradoks, pasi jetojmë në kohë paqe, por po kalojmë një periudhë pasigurie të madhe. Ndaj lipset që universitetet në bashkëpunim me qeveritë përkatëse duhet të kërkojnë përzgjidhje konkrete të problemeve që lidhen me çështjet e sigurisë që mund të ndërtojmë të ardhmen. Siguria paraqitet si një nga fushat me rritje më të shpejtë interesit në kontekstin social, politik, ekonomik, ushtarak, ambiental, por dhe akademik. Ajo ka zënë vendin qendror në çështjet e ndërveprimit ndërkombëtar. Midis ndryshon aq shpejt sa shtetet që më parë nuk ishin të ekspozuara ndaj kërcënimeve bëhen më të prekshëm. Në vendet me nivel të qëndrueshëm ekonomik, siguria është kthyer në çështje primare. Në vendet e tjera, nevojat ekonomike mbulojnë këtë kontekst me idenë mbijetesës. Kemi hyrë në parimin e sigurisë së shumëfisht, shpreh Stefan Walt, profesor i marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin Harvardit. Ky koncept mbështetet në supozimin se në një botë të globalizuar, siguria nuk mund të mendohet më si një lojë me rezultat të fiksuar dhe që përfshin vetëm shtetet. Ashtu si kërcënimet, siguria tashmë zgjerohet edhe në dimensione të tjera ku veçohen aspekte që përfshin sigurinë njerëzore, nacionale, transnacionale, ambientale dhe transkulturore. Sot nuk ka qenë kurrë më e madhe nevoja për të kuptuar ndryshimin e panoramës globale të sigurisë me rritjen e kërcënimeve, sulmeve të sofistikuara, terroriste në vendet urbane në nivel global, ambicieve bërthamore, kërcënimin e rritjes të sulmeve kibernetike dhe plot aspekte të tjera. Në Europë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e më gjerë, institucionet të shquara universitare, akademi, kolegje, institute kërkimore studiojnë, shpjegojnë dhe paraprin zhvillimet në fushën e sigurisë. Ato ju ofrojnë institucioneve vendimarse me porosi ose edhe në mënyrë të pavarur analiza dhe rekomandime shkencore për dinamikat e zhvillimeve.
Kurikulat e sigurisë që organizohen, analizojnë në mënyrë shkencore çështjet e sigurisë në të gjitha nivelet, që nga e individual dhe deri në transnacional. Ato integrojnë në një kontekst të thelluar çështjet e marrëdhënieve ndërkombëtare, diplomacisë, gjeopolitikës, ekonomisë, menaxhimit të krizave dhe konflikteve, shëndetësisë, kulturës e të tjerë, të cilat tashmë janë në vijën e zjarrit. Studimet e sigurisë në vendin tonë ndodhen përballë sfidës për të ndjekur rrezën e kërcënimeve që tashmë është po aq e gjerë sa dhe në pjesë të tjera të globit. Kërcënimet janë gati të përbashkëta në terrene specifike, ndaj dhe referencë për kontekstin e studimeve mbeten institucionet akademike në perëndim. Mos e harrojmë se vetëm arsimimi i jep mundësi për të përgatitur për aktualen dhe perspektivën. Ajo që sot duhet të kuptojmë të gjithë është se koncepti bashkëkohor i sigurisë sfidon sot jo vetëm institucionet akademike, por ai ndodhet po aq ballafaques edhe në tryezën e institucioneve vendimarrëse dhe përballimi i pasigurive lidhet mbi të gjitha me dijen për t'i kuptuar, vlerësuar dhe përgjigjur me kapacitete me mendësi bashkëkohore situatave që po kalojmë e për të qenë të përgatitur për të nesërmen. E pra të nderuar miq, ashtu sikur se jeni njohur edhe nëpërmjet kronikës parashtruese, sot ne do të kemi në fokus jo thjesht luftën, por atë çfarë mund të ndodhë nesër. Është detyrë e institucioneve arsimore të larta, instituteve kërkimore shkencore për të projektuar të ardhmen. Asnjë individ nuk mund të hetë symbyllur asi në jetën e tij nëse nuk bën analiza të situatave të caktuara për të paraparë se çfarë do të ndodhë nesër, por mbi të gjitha asnjë shtet, asnjë kom, por mbi të gjitha politika ndërkombëtare nuk hecën pa këto parashikime. Ne gjithmonë e kemi ngritur me shqetësim se a funksionojnë këto struktura në institucionet tona të arsimit të lartë, në fakultetet ndryshme qoftë Universiteti i Tiranës, ati të Durrësit, tashmë edhe në Universitetin e Gjirokastrës janë hapur drejtime që lidhen me marrëdhëniet ndërkombëtare. A ka në fokus këto analiza? Për të folur për këtë çështje, në këndvështrimin e luftës në Ukrainë dhe luftës që po zhvillohet në Gaza, un kam kënaqësinë dhe kam ftuar këtu një nga profesoreshat e nderuara shqiptare me një karrierë profesionale të ngritur, qoftë për studime në Itali, por dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke qenë një nga njohësit më të mirë të marrëdhënieve ndërkombëtare dhe ajo është doktore shkencave Elira Titini. Përshëndetje Elir, faleminderit që pranuat ftesën në auditor arsimi. Përshëndetje, është kënaqësi gjithmonë të jem këtu në auditor arsimi. Më vjen mirë se duke diskutuar së bashku edhe tek emisioni që bëm përpara një viti e gjysmë, menjëherë pasi nisi lufta në Ukrainë, për shumë mendime të cilat u artikuluan atë emision, ishim larg pamës, si thua, për të parë se çfarë po ndodhte. Natyrisht jemi të trishtuar që mund të na dalin parashikime për gjëra që lidhen me luftën apo me konflikte të cilat janë ashpërsuar në zona të caktuara të botës, por që kanë një ndikim shumë të madh tek të gjitha shtetet, apo jo. Dhe ja ku jemi përpara një ngjarje të re, kryeministri izraelit që në momentin e parë të sulmit nga Hamasi në Gaza shpalli luftën. Çfarë po ndodh ndoshta? A jemi ne të kërcënuar ndoshta, pyes këtë duke parë në intuitën e një specialiste të marrëdhënieve ndërkombëtare, si zhvillohen marrëdhëniet mes shkombeve, njerëzve, krizat që kanë shoqërit? A jemi ne të kërcënuar nga luftrat? Në një botë globale që tani më perceptohet shumë e vogël, jo si dikur që nuk ekzistonin mjetet moderne të transportit apo mjetet e telekomunikacionit, padyshim që një ngjarje që ndodh edhe në pamje të parë larg nesh, nuk mund të na lëj asnjëherë indiferent edhe të ndihemi imun nga çka ndodh rreth nesh apo pak më gjerë. Kështu që padyshim që na impakton
edhe kërkon vëmendje. Profesor të ndryshëm, qoftë në universitetet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, apo dhe në Europë, kur diskutojnë këtë çështje midis luftës dhe paqes, dhe sidomos këto tema të marra pas përfundimit të luftës së ftohtë, të gjithë thonë që ka zona të caktuara konfliktesh të cilat nuk janë dalur, duket sikur janë shuar, janë ndezur më të forta, mos ndoshta është këto vatra janë si vatra vulkanesh të cilat aktivizojnë, çaktivizojnë, apo kanë ndryshuar diçka në raportet ndërkombëtare, në shoqëritë, të cilat mund të çojnë drejt këtyre konflikteve të ashpra. Nuk di në analizën dhe këndvështrimin tënd, Elie. Padyshim që ekzistojnë disa vatra që tradicionalisht janë parë si problematike dhe janë analizuar nga studiuesit, por edhe kanë qenë në vëmendjen pa dyshim të drejtuesve autoriteteve më të larta të gjitha shteteve. Njëkohësisht duhet them që këto janë rindezur edhe për faktin se ka, nuk duhet ta mohojmë që ka aktor të sistemi ndërkombëtar që me sa duket janë të interesuar që këto vatrat rindizen për interesat e tyre. Duke u përgatitur për emisionin, në fakt do t'i rikthehemi pastaj, ka një shprehje të Senekës që ne duhet edhe nga gjërat e vogla duhet fillojmë të analizojmë se çfarë do të ndodhë nesër, duhet ketë departamente pranë fakulteteve apo universiteteve të cilët të mund të parashikojnë se çfarë do të ndodhë. Nuk di në ribëj këtë pyetje për ju në departamentet tona ku përgatisim të rinj për marrëdhënie ndërkombëtare. Sa konfliktet që po ndodhin, ato që janë ekzistuese apo që parashikohen të ndodhin, janë pjesë në kurrikulat shkollore? Ka kohë tani më, nuk është një risi e viteve të fundit, që tekste, libra, disiplina që kanë lidhje me sigurin janë bërë pjesë e kurrikulave universitare të gjitha niveleve, pra bachelor, master dhe doktoratur. Kjo për shkak edhe të interesit në rritje edhe nevojës për të kuptuar më mirë ndërveprimin midis shteteve edhe impaktin që ka siguria në jetën e gjithë secilit prej nesh. Duke pat parasysh që edhe koncepti siguris ka evoluar me kalimin e kohës, tradicionalisht ose opinioni i gjerë publik që nuk ka një përgatitje të caktuar në fushën e siguris, e lidh sigurin vetëm me integritetin territorial, ruajtjen apo paprekshmërinë e kufive të një vendi, ndërkohë që siguria tani më ka është kuptimi i saj është zgjeruar, ka më tepër dimensione. Kam ndjekur me padyshim edhe për shkak të profesionit tim, ndjek me vëmendje edhe argumentat që trajtohen nga media, por edhe nga media në vend, por edhe nga ajo ndërkombëtare. Gjithmonë më shumë flitet për çështjet të sigurisë individit, shëndetit dhe jetës së individit, apo për çështjet të sigurisë ushqimore, për çështjet të sigurisë së mjedisit, impakti që kanë problemet mjedisore tek ndryshimet klimatike dhe rrjedhimisht në shtimin e fenomeneve që mund të ndikojnë te jeta dhe shëndeti i njerëzve. Ky është një nga dimensionet e sigurisë. Një tjetër dimension është ai që ka të bëjë me
me rendin kushtetues, me kohezionin social, në emisionet të ndryshme flitet për këtë disbalancën ose hendekun ekonomik edhe social midis grupimeve të ndryshme shoqërore. Kjo studiohet nga, ose është në fokus të çështjeve të sigurisë, sepse kjo ndikon te kohezioni social i një shoqërie, ose elementë tjerë si ekonomia e një vëndi, apo siguria energetike, autonomia energetike gjithashtu, çështjet të karakterit të kulturës apo të identitetit kulturor të një kombi, gjithashtu është element apo i dimension i sigurisë, ose fenomene të tilla si korrupsioni, terrorizmi. Pra janë gjithmonë çështje në vëmendje medias edhe për të cilat publiku gjithmonë ka treguar interes. Të gjitha këto hynë tek siguria. Në mënyrë të vedishme, apo të padvedishme, ne po tregojmë gjithmonë e më tepër interes për çështje të sigurisë që impaktojnë jetën tonë. Dhe për të dalë tek pyetja juaj, padyshim, gjithë ky interes, gjithë ky impakt që kanë çështjet e sigurisë nuk mund ta linin botën akademike që ti ignoronte e indiferente ndaj tyre. Fillimisht lëndët që kanë të bëjnë me sigurinë janë integruar në programet e shkencave politike dhe marrëdhënieve ndërkombëtare, dhe më pas ka pasur edhe mastera ose edhe vetë programe të dedikuara për çështjet e sigurisë. Unë mund sjell shembullin e fundit të Akademisë së Forcave të Armatosura, që këtë vit ka çelur një program 4-vjeçar për marrëdhënie ndërkombëtare në fushën e mbrojtjes, ku është një kurrikul bashkohore e ndërtuar me ndihmën e edhe kontributin edhe të Akademisë Ushtarake West Point në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ka pasur edhe një shkëmbim të stafeve të dy akademive për të arritur në një produkt bashkohor dhe që do të ndikoj në formësimin e ushtarakve të ardhshëm që të kenë të njëjtin nivel njohurish edhe përgatitjes si kolegët e tyre që formohen, arsimohen në vendet e tjera të NATO-s. Sociolog dhe studius dhe këshiltar president është Zbigniew Brzezinski, cili para pak kohë ka ndruar jetë, kur fliste për kohën tonë thoshte që shoqëria e sot në ngjan një avioni të pilotuar në mënyrë automatike, shpejtësie të cilit rritet në mënyrë maramense, po nuk dihet vend mbritja. Ai ka thënë në mënyrë të figurshme që shoqëria njerëzore ndodhet para të papriturave. Dhe disa të papritura që mund kanë efekt zinxhir, janë debatat e zjarrit, të cilat po ndizen, po aktivizohen, po riaktivizohen, madje edhe në zona të cilat popujt nuk kanë pas armiqësi tradicionale, por kanë pas miqësi tradicionale dhe kanë shumë lidhje gjaku. Për shembull, është gati pa kuptim lufta ndërmjet Rusisë dhe Ukrainës. Shumica familjeve ruse dhe ukrainëse kanë lidhje gjaku me njëra tjetrën. Natyrisht, vatra e zjarrit në mjetë të Palestinës dhe Izraelit e shumë edhimshme, por të theksuar se ne shqiptarët kemi vojtër shumë këto 25 vitet e fundin në këto vatra e zjarrit. Qeshja shqiptare është rrezikuar. Kosova është pjesë e Shqipërisë, është populli i Kosovës, është pjesë e popullit shqiptar, dhe duhet theksuar që pati tentativë për të ndezur një vatra e zjarrit dhe atje. Urojmë që ajo të shuhet dhe të mbetet me kaq. Në këto kushte, unë mendoj se strukturat tona drejtuese në arsim, strukturat politike të shtetit shqiptar, që janë të specializuar dhe kanë detyrë
të merren me parashikimin e të ardhmes, mendoj se nuk po e kryen si duhet detyrën e tyre. Unë mendoj se ne nuk kemi vizion se çfarë do në të ardhmen. E shoh si formë optimiste që inteligjenca artificiale ofron shumë potencial për me pas zhvillim matutje shumë atë shpejt, shumë lëmenjë. Praktikisht inteligjenca artificiale po përdoret në çdo lëmenjë, mjekësi, prodhim, në edukim e kështu me radhë. Natyrisht si ka shumë shkencëtarë edhe unë jam një ndër ata që edhe brengosen sa i përket efekteve negative të inteligjencës artificiale në të ardhmen. Brengat jo në drejtim sistemeve cilat muj mu manipulu për njerëzve tjerë, muj mu përdor për të zonë për lajme treshme, për menzit ekstremizmi në format caktume, kemi pa mediat sociale për shemull, ku lajme cilat jo ma ekstreme ka njerë preferohen ose ju rekomandohen njerëzve për arsye që është ma thjesht me shpërdoj lajme të caktume. Format tjera që për cilat njerëzit brengosën për të ardhmen është që inteligjenca artificiale do ta merr një lloj kontrole mbi njerëzit. Unë mendoj personalisht që nuk jemi deri në atë pozitë ku inteligjenca artificiale praktikisht është rrezik për njerëzimin, mirë po duhet me qenë sy hapur. Edhe Unioni Evropian edhe shtetet e caktuara, për shembull në Austri ekziston tash, kam ekzistuar një organ regulativ për certifikimin e programeve të inteligjencës artificiale, kështu që është e nevojshme programet që kanë u përdorë, që përdorin AI edhe mu kontrolu prej dikujt, në njërë që mos me pas efekte negative në situatat caktume. Krijimi këtyre kurikulave lind si domosdoshmëri e kohës, vjen si produkti intuitës së akademikëve shqiptar, apo është si një produkt i përbashkët me qenë se ushtria shqiptare, Shqipëria është antare NATO-s. A ndodh për shkak që të ketë ndikim edhe në kurikulat universitare nga institucione të cilat janë të lidhura drejt për drejt me sigurinë që janë në botë? Po marë në këtë rast NATO, ku ne jemi pjesë e NATO dhe di që ato kanë dhe qëndra kërkimore të cilat mbështesin edhe ushtrinë shqiptare, të paktën ato çfarë janë bërë me dije në përmjet medias? Po padyshim është një grup faktorës që kanë sjellë në këtë rezultat, padyshim nevoja, situata të imponon që të ndërtosh edhe të mendosh në mënyrë serioze ndërtimin e programeve që realisht të shërbejnë studentëve sot që do t'jenë ekspert ushtarak apo përfaqësues të Republikës Shqipërisë në institucione të tjera ndërkombëtare, qoftë ato të fokusuara në fushën e sigurisë, por jo vetëm. Kështu që të gjitha këto faktorë që u përmendët bashkë kanë ndikuar në këtë në nevojën e çeljes së këtyre programeve. Përveç nevojës së çeljes së këtyre programeve tek Akademia e Forcave të Armatosura, në universitete, për shembull, ku ju jepni mësim, qoftë shkencat sociale të Universitetit të Tiranës, ku ka drejtim për formim për marrëdhënie ndërkombëtare të rinjve, apo në Universitetin e Durrësit, a shihet, si thuash, krijimi i kurikulave të përbashkëta ose në mos të përbashkëta për të bashkëpunuar midis universitetit publike në këtë situatë me Akademinë e Forcave të Armatosura? Më fali, duhet të lexoj në një sekuencë të një prej profesorëve të njohur në Finland, i cili shkruante: Seneca thoshte, nuk ka erë të mbarë për atë që nuk e di ku shkon. Liria, mundësia dhe vullneti karakterizojnë bazën e futurologjisë, pra për të menduar se çfarë do ndodhë nesër. Ajo ekziston jo për të fashitur frikrat që ngjallë me të drejtë ardhmja, po për të ndihmuar shtetarët të jenë plotësisht artizanët e një të ardhme që më shumë duhet ndërtuar se duhet marrë me mend.
Pra, ne dim që universiteti, ne dim që shkenca, është në ndim të një shtetit të mençur që ta ndërtoj të ardhmen më shumë se ta marim me mend. Pra, nisur nga këto kurikula të reja, këto drejtime të reja në Akademinë e Forcave të Armatosura, nuk di çfarë ndodh në departamenteve marrëdhënie ndërkombëtare. A jemi duke përgatitur ne profesionist, a kemi grupe profesorësh të cilët janë parashikues që mund të artikulojnë ide dhe mendime, sa mund të ndihmojmë shtetin që të bëhet artizani ndërtimit të së ardhmes? Pa dyshim që ka pedagog, studiues serios në të gjitha departamentet që ofrojnë këto programe dhe që punojnë për kryesisht për rritjen e tyre profesionale, po pse jo nëse u kërkohet mendim për çështje të ekspertizës së tyre, pa dyshim që nuk do të ketë hezitim në këtë drejtim, por varet prapë si që thash edhe nëse ka interes për të dëgjuar edhe mendimin profesional të pedagogëve, studiusve të marrëdhënieve ndërkombëtare. A janë të interesuar të rinjtë për shembull në auditore, përjashtoj këtu ata të cilët janë ushtarakë, që përgatiten nesër për të qenë profesionistët në fushën e ushtrisë, por dua të marr një herë në këtë pjesën e universiteteve tona publike, civile. A kanë interes për shembull gjatë orës së mësimit të dëgjojnë, të merren analizë, çfarë po ndodh për shembull në Ukrainë? Lufta që u mendua të përfundon të një kohë të shkurtër, por po zgjat një çik më shumë, mendoj që tjetë akoma më e gjatë, frikrat se a mund të përfshien vëndet tjera të NATO-s, mua më bëri përshtypje që para disa ditësh, Rumania ishte shqetësuar se dron rus për të shkuar për të goditur Ukrainën, kishin kaluar në hapsirën e Rumanisë. Pra, pak doj që të lëkunden ekuilibrat, po marrë në pjesën e Europës, ku po ndodhë këj konflikt, por ndërko që është situata e vështirë dhe në lindjen e mesme. Interesimi i studentëve në auditor është maksimal, sidomos për çështje aktuale, dhe ne të pakën flas për fushën time, gjithmonë ngushetojmë aspektin teorik me atë praktik, si teoria na ndihmon për të shpjeguar ose për të bërë prognoza për të ardhmen. Kështu që padyshim interesi studentëve është shumë i madh, kërkojnë të dinë që çfarë impakti mund të ketë ky tek ne apo qëndrimet e ndryshme, analizojnë qëndrimet e ndryshme të aktorëve të caktuar të sistemit ndërkombëtar. Ja dhe një, ky është një vlerësim nga Jacques Attali, i cili thot fatkeqësisht është tepër e vështirë të sensibilizosh opinionin publik për një problem ndërkombëtar. Ai interesohet vetëm për një problem në të njëjtën kohë, vetëm për një luftë në të njëjtën kohë. Me të drejtë thot problemet e brendshme sundojnë politikën e qeverive të ndryshme, por opinionit publik i duhet shpjeguar se problemet e së nesërme, qofshin vendore, kombëtare apo rajonale, janë të lidhura me ato globale dhe zgjidhen globalisht. E mora këtë citim për të treguar që sa e nevojshme është edhe në auditoret tona, por dhe ne në media që bëjmë këtë për të sensibilizuar opinionin publik që zakonisht fokusohet te një luftë duke menduar se është larg vetes, pa ditur që efektet mund ta prekin atë dhe çështjet sot të sigurisë prekin dhe kërcënojnë çdo shtet. Për shkakun ne u prekëm nga u cënua siguria kibernetike nga sulmet kibernetik, po marë para një viti? Është detyra jonë që së pari përmes punës në auditor të informojnë në mënyrën më të mirë të mundshme studentët tanë lidhur me impaktin apo efektet që dimensionet ndryshme të sigurisë kanë në jetën tonë. Por njëkohësisht edhe përmes pjesëmarrjeve në auditore më të gjera ose në publik jo domosdoshmërisht që ka një formim të caktuar të ndikojmë ose të kontribuojmë për një informacion sa më objektiv dhe më afër realitetit e të vërtetës. Sepse
dëgjohen shumë mendime, shumë opinione që shpeshherë nuk kanë ndonjë bazë studimore apo nuk vinë se rezultati hulumtimeve, po thjesht një interesimi shkurtër në rrjetet sociale dhe dilet me opinione për t'i ndarë me të tjerë. Dhe kjo nuk është mënyra më e këshillueshme për të informuar publikun e gjerë, përveç për te i auditorëve ku ne zhvillojmë leksionet. Kanë dalë nga apatizmi studentët, sepse ka qenë një lloj shqetësimi. Ne kemi ndarë së bashku në emision me një grup studentësh, të cilët kanë pasur fatin ti intervistoj qoftë për problemet e sigurisë, sepse periudha e pandemisë, shkputja, bërja e mësimit online krijoi një lloj apatie te studentët. A kanë ndryshuar tani ata në qasjen që kanë ndaj mësimi, qasjen që kanë ndaj probleme për t'i diskutuar që i lidhë ata drejt për drejt me auditorin? Po, unë mund të them që përfshirja e studentëve në diskutimet konkrete që ndikojnë, i përfshin ata në jetën e përditshme, ose dhe ngjarjeve ndërkombëtare, pak të flas për studentët të cilve unë u jap mësim, është interesimi është maksimal, janë të interesuar që të përfshihen në diskutime, të japin mendimin e tyre, kështu që po ka goxha interes, nuk është më ajo apatia që mbizotronte gjatë kohës leksioneve virtualisht. Tetrore nuk bazohet në studimet sociologjike, juridike, psikologjike, ekonomike. Duhet theksuar se vendimarrjet të qeverisë, të bashkive, janë më rentabël, janë më vizionare, janë më rezultative nëse bazohet në studime. Përvoje bashkive në vëndet e zhvillurat përëndimit të regon se qëto vendimarrje rëndësishme paraprihet në studime komplekse, ka punojnë sociolog, psikolog, ekonomist dhe jurist, të janë më të mundshmit. Ka dhe punojnë social dhe ka të tjerë, por këta janë më të mundshmit. Dhe bashkia, struktura qeveritare, pra kanë planifikuar të jeton, po themi 20 qështë në vit, dhe 20 qështë para prirë nga studime, në të studime kanë një farë kostoje. Por, është provuar, shkencërisht, që kosto e këtyre studimeve është shumë më e vogël se kosto e gabimeve që bëhen po të mos bazohen në këto studime. Këta janë, si thuash, shpenzime të fituar, sepse japë mundësi të japë shëzide më racionale, më vizionare dhe më të pranueshme për masën e madhe të njerëzve. Fatkeqësisht në shoqërinë shqiptare nuk po bazohen më në studimet. Madje edhe traditë të mirë që u konsoliduan, sidomos nga mesi viteve 70 deri vitin 90, që disa institute punonin për llogari të vendimarrjeve dhe nuk kanë punuar keq, sidomos në kushtin e bujqësisë dhe ekonomisë, e tjera, pa llogaritë ato që ishin pak problematike të pushtë ideologjisë, por në pushtë ekonomisë, të agronomisë, të zooveterinarisë, ka një institute shumë të mira, i paraprinë një zhvillimeve, ne ato shpërbëm. Kjo është fatkeqësi. Dhe për mua, është shumë e domosdoshme që të krijojmë institute, të fuqizojmë institutet dhe të menaxhojmë mendimin e kualifikuar të njerëzve më të kualifikuar. Unë jo, kam punuar, kam shkruar libra për institutet kërkimore shkencore, unë jo, që edhe sot ka studiuar shumë të mirë e në gjendje vitale të cilët nuk pyeten fare për asgjë. Madje ata ndjen disi edhe të fyre të shpërfituruar. Amerika, një vend shumë i fuqishëm, demokratik, një vend që merret si model në shumë çka, ka shumë vendet e tjera të botës, ka një rezervë fuqie të jashtëzakonshme duke u bazuar në mendimin e personave të cilët janë vitalë, por janë moshë të madhe, edhe 80 vjeqarë, 86 vjeqarë, 90-92 vjeqarë, i mbajnë në punë, i shfrytëzojnë energjitë e tyre në kuptim më të mirë të fjalës, për dhënë zgjidhjet më të mira, më racionale, për shumë çka, për çdo problem.
My name is Howard Moskowitz. I'm delighted to give this short presentation. Unë quhem Howard Moskowitz. Jam shumë i gëzuar të paraqes këtë prezantim të shkurtër lidhur me projektin që jemi duke zhvilluar së bashku. Projekti është lidhur me mënyrën se si mendojnë njerëzit veçanërisht në ditët e sotme. Duam të kuptojmë se si njerëz të zakonshëm ndjehen peshqirën kur takojnë dikë lidhur me mundësinë e radikalizimit të këtij personi. The potential of radicalization when they meet somebody. This is an unusual topic. Çasja jonë është e veçantë. Shumica e studiuesve shikojnë radikalizimin nga pikpamja e kushteve që e favorizojnë atë. Ne kemi një fokus të ndryshëm. Ne analizojmë faktin që nëse kemi një grup njerëzish që vlerësojnë një individ të caktuar, a munden ata ta kuptojnë ose ndjejnë që ky person mund të radikalizohet? Ne nuk dimë nëse një person është radikal, vetëm nëse ky person i jep shenjat të radikalizmit. Who are looking at an individual, can they detect or do they feel that that individual can be radicalized? Because we don't really know when a person becomes radicalized. Mundohemi të kuptojmë nëse që në hapat e para persona në fjalë jep shenja që mund të bëhet i dhunshëm apo ekstremist në të ardhmen. Përdorim atë që quhet mençuria popullore, wisdom of masses, për të kuptuar nëse personi ka ndonjë predispozicion për të bërë radikal. To get a sense about a person. Që shkolla shqiptare e prashtim të rasteve të ralla ku pedagog të saktuar, mësus të saktuar, bëjnë diçka me iniciativën e tyre, me përvojnë e tyre, edhe me vizionin e tyre, shkolla nuk ka struktura për t'i përgatitur për këto. Ju me drejtë tonë i problemin e shkallës madhe të rrezikimit për të ardhmen, edhe të rinjve, por të gjithë popullatës. Kjo lind problemi i përgatitjes ushtarake. Unë mendoj se ka rru koha që në shkolla tona të realizohen programe të përshkollëzuar si pas grup moshës për përgatitjen ushtarake të nxënësve dhe studentëve. Kjo nuk është luks, pra nuk është gjithë tepër. Shoqëria shqiptare ka një përvojë në këtë drejtim. Unë kam studiuar dokumentacionin shkollor të kohës së mbretërisë shqiptare. Dhe për djemët që ishin në moshën 15 vjeçelar për në shkollat e mesme, kishte stërvitje para ushtarake. Termi para ushtarake, në faktat e stërvitje ushtarake, po termi para ushtarake është përdorë sakt në kuptimin që këta djemë shkonin dhe ushtarë pastaj. Pra kjo që i përgatitje ushtarake, po i paraprinë të ushtërisë, për vajzat nuk ishte. Pra nga vajzat nuk ishin këtë detyrim. Kuptohet, jemi një shoqëri shumë patriarkale se sa, së sot. Duhet theksuar që në kohën e regjimit socialist totalitar, stërvitje ushtarake ka qenë një komponent shumë i rëndësishëm. Dhe për mua, duke abstrahuar disi nga egzagjerimet, përgatitja ushtarake është e domosdoshme. Përgatitja ushtarake, në përgatitja ushtarake përfshin dhe vajzat dhe djemë. Kjo fillon në shkollën e mesme, vitin e parë dhe dytë bëjnë një ditë njavë, kurse me rroba civile. Po mësoheshin shumë element të përgatitjes ushtarake, për vitit 3 dhe vitit 4 bëhe një muaj në repartë ushtarake me veshje ushtarake, si ushtarat, dhe bëheshin dhe qitje sistematikisht. Për vitin e 3 dhe të 4, si vit ushtarake zhvillohaj gjdo vit në universitet, 17 dit, djemë dhe vajzat. Me dje, kur mbaroj e shkollën në lartë, kishe kualifikimi për qenë komandant toge ose komandant kompanije, për forcat rezerviste. Unë mendoj se një asimimi t'il, një përgatitje e t'il, është e domosdoshme. Edhe për një asyje të thjeshtë, supozoj që nuk rakordohen një tha gjëra. Tani po flitet që në Izrael, shërbimet sekrete të Izraelit dhe shërbimi mbrojtjes ajrore, kundra ajrore të Izraelit, nuk kanë funksionuar 100%. Pra, lufta ka befasim. Armiku shfrytëzon befasim. Si do të presim ne që të vinë ushtarët e NATO-s në mbrojtë?
Mua më bëri përshtypje se gjatë kohës që sapo ndodhi shpërthimi i konfliktit në Gaza, me njëherë pas thirrjes që bëri kryeministri izraelit, pati një angazhim me njëhershëm të 300.000 rekrutve. Ndërkohë, edhe për ne është kërkuar nga NATO që të kemi deri diku 1.200 forca të rekrutve. Pyetja që unë shtroj nuk ka të bëjë thjesht me këtë. A kemi ne të rind apo të komuniteti këtë ndjesin dhe a punojnë qoftë edhe forcat e armatosura për të krijuar atë lloj ndërgjegje që nesër në qoftë se ndodhemi në një situatë që ne nuk duam dhe që është krejtësisht papëlqyer, me një herë, me një thirrje të kemi një organizim të edhe atyre të cilve nuk janë ushtarak. Ne dikur kemi pasur në shkollat tona, për shkakun i takoj një brezi që kemi bërë stërviti ushtarake dhe lëndën e edukimit ushtarak që në shkollë të mesme, në shkollë të lartë bënim stërviti ushtarake, menduam se dolën jashtë funksionit, por ja që po shikojmë luftra po kërkon të gjitha shtetet të kenë ato që quhen bunkerët e famshëm që ne i kemi thënë, apo ku vënd strehimet, ja që duhen dhe rekrutët, i patëm, i shkatruam dhe nuk di tani a është ndjetë e nevojshme që mund mos ndodhi, por një shtet, një familje, një individ duhet përgatitet për situata të rënda dhe ekstreme që mos të ndodhin ato. Unë nuk do të doja që ti vendosja njerëzit para një dileme të tillë, por që pa dyshim që në përputhje edhe me politikat e NATO-s dhe me nevojat edhe në koordinim me vendet e NATO-s, Shqipëria merr masat e saj në përputhje me nevojat që lindin. Kështu që unë do të doja të isha pak më optimiste. Jo, unë e kam më tepër shqetësimin tek ajo që ne na mungon një lloj kulture të parapërgatitemi për situata të vështira. Unë e kam thënë dhe në një emision tjetër, e kam lexuar në një libër, ka qenë një histori e vërtet ndodhur në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe fjalia që më mbeti në kujtesë ishte se personazhi kryesor thoshte që jam mirënjohës babai tim, i cili na mësoi në kohë paqe për të qenë të përgatitur për situata shumë të vështira, qofshin këto fatkeqësi natyrore, probleme të ndryshme, pra kultura e të përgatitur për situata të vështira. Ne më duket nuk e kemi këtë, do me thonë mjafton që ndodhe dhe kemi atë mobilizimin e qastit. Po nuk është kjo vetëm një çështje jona, mendoj që një periudhë gjatë paqe në botë na e largoi atë kujtimin e luftës dhe e bëri të largët për të rinjt atë idenë, konceptin edhe përjetimet e luftës. Kështu që besoj që është pak si një ndjesi e përgjithshme kjo. E pam luftën larg nesh edhe u përgatitë më tepër për sfidat e ekonomisë, të tregut, të hapësirës kibernetike dhe më pak i kushtuan vëmendje çështjeve të sigurisë. Mirë po, hap pas hapi që këto po bëhen prezente edhe me prognozat e ekspertëve të fushës, pa dyshim që do t'i përshtatemi nevojave të kohës. Edlir, për shembull, lind nevoja në auditore në këto situata, po marë tani po shfaqen vatra të reja konflikti, të mund të vinë që krahas pedagogëve të mbajnë leksione, për shembull mund të ftohen përfaqësues forcave tona të armatosura? Apo nuk është për momentin, nuk është e nevojshme të ndodhë një gjë e tillë? Qoftë dhe për të folur çfarë po ndodh për të mbajtur ata si thua të rinjt të informuar profesionalisht me situatat e konfliktit që ndodh në botë, ndryshe nga çfarë informon media, pavarësisht se ne përpiqemi të marrim profesionistë të fushës, por gjithsesi mbetemi media, kurse auditoret kanë një tjetër detyrë dhe besoj se duhet të jetë me rëndësi edhe ndoshta ky lloj bashkëpunimi në këto momente.
Po, pa dyshim që bashkëpunimi ka qenë dhe do tjetë shumë nga personeli, stafi që janë ushtarak në rezervë, japin leksione edhe në universitetet civile, kështu që nuk është se ka munguar informacioni apo bashkëpunimi, bëhen bashkë në raste konferencash për të ndarë arritjet e tyre profesionale, diskutime mbi publikimet e ndryshme të këtyre studiuzve, kështu që nuk besoj se ka një problem ose një munges informacioni në këtë aspekt. Parë në këmbështrimin e marrëdhënieve ndërkombëtare, çfarë mund t'i shkaktoj krizat dhe luftrat? Unë disa studime të përgatitura nga profesorët të huaj thonë që vetë tregu, ekonomia e tregut dhe demokracia janë dy drejtime të cilat e çojnë individin drejt individualizmit, sidomos tregu që po dominon edhe demokracinë dhe sa më shumë të shkojnë njerëzit drejt individualizmit, aq më tepër konflikte dhe luftra do të jenë tek dera. Nuk di parë në analizën tënde çfarë ka diçka që nuk shkon në këtë shoqërinë globale, çfarë reflektohet që nuk shkon në këtë shoqërinë tonë për cilën duhet të jemi të përgatitur? Dhe çfarë duhet të ndreqim? Tani nuk as teoria nuk na ndihmon në këtë moment. Jo, teoria nuk tregon se mes vendeve demokratike ka ndonjë prirje për të bërë luftë mes vetit. Përkundrazi, sfidat ndaj demokracisë vijnë nga jashtë, nga modele që sfidojnë modelin demokratik dhe duan të janë konkurrentë të saj dhe zvendësues të saj. Mirë po, si çdo model për të përmirësuar, do dhe përpjekje të gjithse cilit prej nesh. Nuk, asnjë model nuk arrin suksesin vetvetiu, në qoftë se cili prej nesh nuk kontribuon në atë pjesën e ti për ta bërë këtë model të suksesshëm. Kam i qartë se çfarë kanë në projekte zyrtarët tanë më lartë, por unë them me bindje të plotë që një përgatitje ushtarake e të reve dhe të rinjve tanë është e domosdoshme për përballuar pak në situatën e befasisë, situatën e fillimit të luftës, naturisht ne mbi pjesë NATO-s dhe urojmë që të jemi pjesë e kësaj aleance sa më gjatë, ose më saktë kjo aleancë u shpërbëf kur s'ka luftra, mos ketë luftra. Pra edhe këtë dëshirojmë pjekur, alatës përbëtë, që se nuk kam emision, por për disa ne kemi rrezik lufte, pra kemi hirë lufte, kemi mjeku lufte, do të përgatitemi. Për përgatitemi dhe për një arsye të thjeshtë, më duket një pozitë qesharake që ne të presim, në vritë njerëzit tanë dhe të presim të vinë në shtatë natës të imbrojnë. Kjo duhet një pozitë qesharake dhe duhet teksuar ligje tjetër, shqiptarës si popull, asnjëherë nuk kanë zier ushtri për të pushtuar popujt e tjerë. Por shqiptarët si popull, kanë ndihmuar popujt e tjerë për të ushtruar. Popujt e tjerë për të ushtruar. Kjo është patë shqipi pasurija madhe popujt shqiptarë. Pra, në këtë kuptim, ne bemi që shërak se darim fundat të ditës tonë. Pra një popull që ndihmon të tjerët, pra të ndihmojnë ata. Që duhet presim të ndihmojnë të tjerët? Një duhet bëjmë detyrat tona. Ime më dinjitos, ku bëjmë detyrat tona. Dhe ku vinë ushtarët e NATO-s, për i të vërtetës, ne duhet të themi, dhe pjene me njohës që shumë probleme në luftën në Kosovë i ka zhitur ushtria amerikane. Dhe pjene me njohës ushtrisë amerikane në radhë parë si pjesë e NATO-s, po pjesë më të matë punëve kanë bërë ata. Kjo që në këta aspekt në pjene me njohës, por ne nuk duhet të presim gjithë shka nga ata. Ne duhet punën tonë, dhe tyra tona, sepse kështu jemi më të fort edhe ata dhe ne, dhe kjo që zhitë më shpejt dhe më mirë dhe tyrat.
This may sound sinister, but it's not. It's part of our vision. Qëllimi ynë duket pak i çuditshëm, por në fakt nuk është ashtu. Është synimi ynë të kuptojmë njerëzit nga brenda jashtë. Nuk synojmë të studiojmë çfarë shkakton radikalizimin, por për të kuptuar mendjen e njerëzve si e kuptojnë ata këtë duguri tek një person i caktuar. The mind of people, how they perceive radicalization in a normal person. So what I'm going to explain to you or describe to you. Dëshiroj t'ju paraqes juve përvojën time lidhur me këtë çështje. Dhe ideja e këtij studimi është marrë nga një libër me titull Brenda e Xhihadit me autor Tofik Hamidin që paraqet si funksionon Islami radikal, pse duhet ta marrim seriozisht dhe si të luftojmë atë dhe jo vetëm kaq. Ne përdorim shkencën e mind genomics për të kuptuar çfarë ndodh. Hamid. And we want to use the science of mind genomics to figure out exactly what's going on. So what did we do? We had a couple of hundred respondents, half non-Muslims, half Muslims. Ja çfarë kemi bërë, kemi analizuar disa qindra persona, gjysma muslimane, gjysma tjetër jo musliman. Në vend që t'i pyesnim ata se çfarë është një person i radikalizuar, vendosim të bëjmë diçka më eksperimentale të quajtur mind genomics. Instead, decided to do a small experiment called mind genomics. What is mind genomics? It's a very simple system. Çfarë është mind genomics? Është një sistem shumë i thjeshtë me anë të cilit u paraqesin pjesëmarrësve në studim kombinime të ndryshme të ideve ose përshkrime të ndryshme të një personi dhe i pyesin pjesëmarrësit nëse ata mendojnë se personi i përshkruar mund të jetë potencialisht i rrezikshëm apo i prirur për të radikalizuar. An individual would be susceptible to radicalization. Cilat mund t'jenë arsyet për shembull që një vend mund ta bëj problematik, për shembull apatia që vëmre tek të rinjt, cilësia e edukimit, shumë prej sjelljeve të caktuara, nuk e di, ka një analizë për shembull edhe nga profesorë të marrëdhënieve ndërkombëtare për të parë që çfarë po ndodh sot nga mund tjetë burimi i këtyre situatave konfliktuale? Po janë shumë element, shumë faktor që mund të ndikojnë krimi ndërkombëtar, korrupsioni, shpeshherë ndikojnë në konflikte mes shteteve, pra përfitimet prej tyre janë kaq të mëdha sa që nuk hezitojnë as që të bëhen shkak për konflikte në kufi mes shteteve dhe t'i fusin dhe shtetet në konflikt mes tyre. Problematikat të tjera të brendshme janë sfidat që ekzistojnë ose konkurenca që ekzistojnë në sistemin ndërkombëtar. Thash ka aktorë të ndryshëm që do donin që ky sistem pyrend i krijuar pas luftës së dytë botërore të ndryshonte pamje ose të përmbahej disa rregullave të vendosura prej tyre dhe jo ashtu siç ekzistojnë tani. Kështu që ose edhe element të brendshëm që e bëjnë shtetin fragil ose të dobët janë niveli arsimit. Sa më i ulët jetë niveli arsimit, aq më i manipulueshëm është opinioni publik. Ne kemi dëgjuar shpeshherë për devijim të vullnetit të zgjedhësve për mes këtyre lajmeve të rreme që transmetohen nga rrjetet sociale, nga adresat të caktuara, që kanë për qëllim që të devijojnë vullnetin e qytetarëve të një vendi caktuar. Apo korrupsioni është një tjetër problem i brendshëm me cilin përballen shtetet që është si një kancer që gryen nga brenda atë arkitekturën e sigurisë së një vendi. Pra janë shumë faktorë të brendshëm edhe të mjedisit global, rajonal, që mund të ndikojnë në rritjen e tensioneve apo
në konfliktualitetin midis shteteve. Nuk mund t'ja vëm faj një faktori të vetëm. Ne kemi parë kohët e fundit që një vëmendje e shtuar ka qenë qoftë opinionit ndërkombëtare, opinionit kombëtar për situatën në veri të Kosovës. Paktën me çfarë kemi lexuar dhe dim qoftë për luftën e parë botërore, qoftë në luftën e dytë botërore, si thonë, shkaku nga nisja, ajo shkrepsja nga nisi, qoftë e para dhe qoftë e dyta ka qenë Ballkani. Nuk di për shumë në marrëdhëniet ndërkombëtare, në kurrikulat tona, situata e Ballkanit, çfar peshe zë? Po, ka programe të fokusuara pikërisht tek studimet rajonale. Universiteti i Tiranës e ofron një të tillë, por edhe universitetet tjera, Akademia e Forcave të Armatosura dhe universitetet tjera ofrojnë lënd për që janë të fokusuara pikërisht tek siguria rajonale apo kërcënimet mjedis i sigurisë rajonale kështu me radhë. Kështu që është në fokus të programeve. Ka interes, sepse ndoshta do të ishte, duke qenë se jemi pjesë e Ballkanit, ne rrethohemi nga vetveti, si thon, nga territore shqiptare, të cilat i përkasin shteteve të tjera, çfarë na bën shumë më tepër të përfshirë për çdo lloj sinjali dhe konflikti në Ballkan, a duhet të marrë një hapësirë më të madhe, si thua, përgatitja për këto situatat e sigurisë së Ballkanit? Po, situata e sigurisë Ballkanit dhe jo vetëm, nuk mund të shihen, është e pamundur që të, ose më mirë, do të ishte jo e udhës që të shiheshin të shkëputura nga mjedisi global i sigurisë. Kështu që unë shikoj që këndvështrimi aktual është ai duhuri, pra studime rajonale, por të gërshetuar, të integruara edhe me studimin e mjedisit global të sigurisë. Edlir, ti ke bërë një dëshiroj që të masaksosh në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Po, kam një program specializimi pas universitar për politikën e sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, financuar nga Departamenti i Shtetit. Vazhdoni të mbani kontakte për shumë në këtë situatë ku situatë Shtetet Bashkuara të Amerikës janë në qendër në kuptimin për të mbrojtur apo për të mbështetur shumë vëndet të cilat mund të jenë situatat bështira apo marë qoftë Ukrajinë në rastin e luftës Rusi-Ukrajinë apo qoftë në mbështetin dhe Izraelit. Nuk di çfarë... Gja e parë është që qysh kur u ktheva prej andej, unë nuk e ndërpreva aty interesimin tim për çështjet e sigurisë, sepse ishte pikërisht interesi që kisha për to që më nxiti që ta aplikoj, por drejtova një program trajnues për gratë dhe vajzat që kishin interes të veçantë për sa i përket politikave të sigurisë, dhe që është një projekt i cili vijon dhe në muajt në vijim do të kemi edhe eventet pasuese vijuese të këtij programi. Çfarë do të kenë në fokus? Meqense shekulli 21 është shekulli i pasigurive, pra do të thotë ajo që është më e kërcënuar është siguria. Po pikërisht programi është i fokusuar tek ato çështje të sigurisë që janë më imediate, janë më të rëndësishme, kanë impaktin më të madh për Shqipërinë edhe rajonin, kështu që padyshim që ne fokusohemi te gjërat më të rëndësishme dhe që na impaktojnë më shumë. Edhe thash që nuk është një projekt i cili u mbyll për një kohë të caktuar, por që vijon dhe në muajt në vijim do të kemi një konferencë ku do të trajtohen çështje që lidhen me sigurinë të prezantuara nga gratë dhe vajzat pjesëmarrëse në projekte që kemi zhvilluar këto vite. Ka një interes të shtuar, po them, edhe të
grave dhe vajzave në këto programe të sigurisë? Jam e befasuar nga interesimi i grave dhe vajzave. Në opinionin publik është ajo, ka qenë e rënjosur të themi, ajo ideja që çështjet e sigurisë janë çështje burrash edhe kanë ata pjekurinë më të madhe për të trajtuar çështje të tilla, mirë po realiteti ka treguar që edhe gra kanë kapacitetin për të arritur në nivelet më të larta të drejtimit, qoftë në ushtri apo në polici, apo janë po aq të afta sa edhe burrat për të hartuar politika apo strategji në fushën e sigurisë. Njëra do t'i përgatisim për të përballuar pasigurit, e tjetër duhet t'i përgatisim për t'i zhdukur pasigurit. Kjo është më e rëndësishme për mua. Si bëhet kjo? Pse shoqëria njerëzore duhet të jetë kaq e pasigurt? Pse këto mrekulli që janë krijuar sot, që s'kanë pasur breza 70 breza më parë, ne i kemi dhe ne nuk i shijojmë dot nga dyshni psikologjike, po edhe këto mundet të të te kalohen, duhet në rëshojt e shkanë mekanizmin ekonomik. Nuk mundet që ma të funksionoj parimi i fitimit maksimal, me gjithë kush me zëqmin. Jo, këj parimi i fitimit, i cili menagjon, i cili është orientus për ekonomin e tregut, këj duhet korektuar. Si duhet korektuar? Me prirjet për të zhvilluar kombin, arsimin, shëndetsin, me prirjet humaniste, me një edukim të shëndosh. Shëndosh njërzor, nuk mund t'je sheqet vetë, kur kalon për mes fukareve që t'lypin, që mund t'je sheqet, dhe askush është i pasur në shoqërit të tijë. Pra, për mua, jemi më të pasur të gjithë nëse japim nga vetja për ta begatuar gjithë shoqërin. Naturisht nuk them që t'ket një barazimtarizm, por dhe shoqëri me diferencët të mëdha është gjithmonë e kërcënuar. Gjithmonë e pasigurt, gjithmonë të rrezikuar, gjithmonë do të krijoj stresa të mëdha, jo vetëm ata që nuk kanë, por edhe ata që kanë. Prandaj për mua duhet ndryshuar diçka në mekanizmin e ristrukturimit të shoqërisë njerëzore, është e domosdoshme. Ndimojnë algoritma për të kuptuar sa rritet përqindja e rrezikut që luftat përhapet, domethënë kapi globin, si thonë, si ajo shkrepsja që shpërthen në zjarri. Në princip, po, ka pasë studimin AI, sa i përket AI-a për paqe, okay? Ku inteligjenca artificiale për paqe. Po, për paqe, ku thjesht tentohet me pa para prakisht a mund me pas konflikte, as mundet e... Në princip, natyrisht që muj me mësu diqka prej situatave caktume, se gjithat ato i kanë disa veti caktume, shu që është një problem tipik i machine learning, i mësumit makines. Po, problemi është natyrisht që krizat e kanë natyren e ndryshme, okej? Okay? Dhe, do më thanë, nuk kanë është a shumë ashtu punime ose rezultate cilat e parandelojnë njërë direkte luftën të e përdorë inteligencë artificiale. Po, natyrisht që inteligencë artificiale mund më përdorë forma tjera, eventualisht të azonë për informim matë mirë që është duhet njëzve, për detektim të fake news e kështu më radhë, ose për detektim qofse terrorist i qasën një publiku me informatat caktume, krejt metodat që i analizojnë tekstet, i klasifikojnë e kështu më radhë, bazohen inteligencë artificiale. Ne kemi parë një numër në rritje të vajzave të reja, të studentëve
të studentëve të cilat gjatë viteve të tyre të studimit kanë zgjedhur deg, që tregu i punës pothuajse ka qenë i ngopur dhe më pas janë hedhur, po përdor këtë shprehje për të studiuar për në drejtimet e policisë. Domethënë për të mbrojtjes dhe sigurisë së vendit. Nuk di në ushtri, po them në forcat armatosura ka një interes në rritje të vajzave, sepse kemi ditur që gjithmonë ushtria dominancën më të madhe ka tek jo vetëm që ka një rritje interesi, por janë edhe kontingjente të themi cilësore, qoftë vajzash, qoftë djemsh, dhe për fatin e mirë në fushën, në forcat armatosura ka dhe një shembull konkret që është zëvendës shefja e shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura, e cila në një mënyrë me modelin e saj ka hapur rrugën edhe për gra dhe vajzat e tjera që pse jo të kenë ambicien për të përparuar në karrierë në forcat armatosura, por edhe në policinë e shtetit, sepse edhe aty ka vajza shumë cilësore që arsimohen në fushën e sigurisë publike, dhe që do të na përfaqësojnë denjësisht sikurse edhe djemt. Unë di që më njëherë pas viteve 90 pati një interes të shtuar të organizmave apo organizatave ndërkombëtare, Këshillit të Europës, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, për të trajnuar qoftë ushtrinë shqiptare, qoftë edhe policinë shqiptare. Vazhdon ky interes, ka një intensifikim, si thua tani, dhe mund të quemi ne, për shembull, që po shkojmë drejt standardeve siç e kanë përgatitjen ushtarake apo formimin ata që janë aleat të NATO-s, qofshin këto Shtetet Bashkuara të Amerikës apo anëtar të tjerë. Tani elementi i bazë dhe më i rëndësishëm është arsimimi. Trajnimet janë plotësuese, për t'i përgatitur për problematika konkrete, çështje që i sjell koha, por baza që krijon atë formimin e duhur për një ushtarak apo për një punonjës të sigurisë është arsimimi. Në Mesadi, qoftë nga Ministria e Mbrojtjes, qoftë përsa i përket Ministrisë së Brendshme, ofrojnë trajnime të vazhdueshme, qoftë për stafet akademike, por për studentët, u jepet mundësia për studiuar edhe cikle të ndryshme në vendet e NATO-s, kështu që trajnime dhe kualifikimet, por edhe vazhdimi i arsimimit në vendet e NATO-s vijon në pak të në forcat armatosura që kam pak më tepër informacion. Nuk di sa po punohet në drejtim të marrëdhënieve me publikun. E bëj këtë pyetje sepse sikurse ju referova pak më parë edhe studimit bërë qysh në vitet 90 që Jacques Attali thoshte që është shumë i nevojshëm edukimi i opinionit publik. Ne shohim shumë pak përfaqësues të po marë tani nga forcat armatosura ose që specialist për marrëdhënie ndërkombëtare të mund të dalin dhe të artikulohen në media, natyrisht deri aty ku duhet për të edukuar opinionin publik apo për të informuar opinionin publik. Dhe shpesh herë mbeten informacionet apo analizat në dorë të analizve, por mendoj që situata në cilën ndodhet globi dhe ku ne jemi pjesë e këtij realiteti, duke qenë pjesë e një rajoni që gjithmonë është pak i vështirë, i gatshëm për të ndezur konflikte, ndoshta do të ishte me interes të punoj edhe në këtë drejtim për të patur profesionist fushës marrëdhënieve ndërkombëtare apo të fushave të sigurisë, të forcave të armatosura për të qenë në kontakt me opinionin publik.
Po, unë nuk mendoj që është një munges dëshire apo predispozite nga ana e studiuzve apo ekspertëve të marrëdhënieve ndërkombëtare për tu përballur me opinionin publik apo për ta informuar atë. Ndoshta media duhet të shikojë edhe pak ta gjej fajin vetja. Natyrisht ne kemi atë media mund të ketë ato fajet e veta se nuk ka krijuar atë, po themi ne që është lista e këshilluesve me profesionistë të fushës, por shohim për shembull që në vende të tjera të jenë më aktiv. Për shembull, qoftë kur ndodhi lufta në Ukrainë apo tani kjo situata që po ndodh në Gaza midis Izraelit dhe Hamasit, unë shikoj për shembull në media ndërkombëtare që ka shumë tepër profesionist fushës marrëdhënie ndërkombëtare po dhe të ushtrisë, të cilët flasin dhe artikulojnë me kompetencë për këto probleme. Ndërkohë, pavarësisht që ne kemi defektet tona, por ndodh diçka që dhe kur i bijem telefonit profesionistëve kanë të vështirë që të jenë pjesë diskutimeve në media, të informojnë dhe pyeta që marrëdhëniet ndërkombëtare me marrëdhënien me publikun janë shumë të lidhura, sa ne i krijojmë këtë lloj kulture edhe në shkolla për të krijuar një profesionist marrëdhënien me për marrëdhënien ndërkombëtare të njohë mirë dhe marrëdhëniet me publikun. Unë të paktën personalisht vërej një predispozitë të mirë për të qenë më të hapur dhe vetë studiusit dhe ekspertët janë të interesuar që atë rezultatet e studimeve të tyre apo mendimin e tyre profesional të ndajnë me publikun. Kështu që në këtë kolektiv kaq të madh ose në këtë bashkësi kaq të madh profesionistësh, padyshim që do të ketë njerëz të gatshëm për të ndarë mendimin e tyre me publikun. Nuk besoj se ka një problem apo një hezitim lidhur me këtë gjë. Një profesionist që ndan mendimin e tij me një auditor të madh, padyshim që nuk ka aspak, nuk ka asnjë arsye që të mos e bëj këtë edhe me njerëz të tjerë. Dhe së fundmi, meqense e cekëm në fillim tema për cilën amblodhi ka të bëjë direkt me sigurinë globale, sigurinë kombëtare, a është momenti tani që në qoftë në emisionet mediatike apo në shkolla të flitet shumë më tepër për çështjet e sigurisë, duke i marrë ato në të gjitha fushat, sikurse folët sigurinë nga siguria ushqimore deri tek siguria territoriale, edhe në gjitha ajo kibernetike, të gjitha me radhë, qoftë edhe në fushë të shëndetit, sepse ne pamë që dhe kemi dëgjuar COVID-19 nuk ishte thjesht një virus i zakonshëm. Po, unë mendoj që nga informacioni objektiv, nga njohurit objektive, askush nuk ka, nuk vjen e keqja nga informacioni dhe nga njohurit, kështu që mendoj që është e nevojshme që në masën e duhur, me mënyrat e përshtatshme për çdo moshë, njerëzit kanë mundësi dhe burime për të marrë informacion edhe për çështjet e sigurisë. Ndoshta dhe grupe apo në departamente, grupe profesorësh që nisur nga ngjarjet e caktuar të fillojnë të na parashikojnë siç ndodh në universitetet e tjera të botës, që ka departamente të futurologjisë që thonë ato që meren me parashikueshmërin se si do tjetë e ardhmja. Po pa dyshim, po këto ndodhin edhe si kërkes e politikë bërësve zakonisht ose e korporatave ndërkombëtare që janë të interesuar për të patur një prognozë të situatës me qëllim që edhe ato të planifikojnë ato strategjitë e tyre në fushën ku ushtrojnë veprimtarinë e tyre. Kështu që nuk është vetëm një
punë që mund të realizohet vetëm nga profesorët, nga studiusit, po kërkon një bashkëpunim shumë palësh. Elir, unë të falenderoj që ishe pranishme në studion e Auditor Arsimit. Do kisha dëshirë që të flisnim për gjithçka tjetër, vetëm për luftën jo, sepse nuk është gjë e lehtë të flasësh për luftën. Lufta duket si diçka abstrakte, kur e sheh të projektuar në ekrane, por për ata të cilët janë të përfshirë në konflikte, është drama më e madhe njerëzore, dhe sidomos kërcënimi më i madh për brezin e ri, sepse të dy luftrat botërore dhe luftrat e tjera kanë treguar dhe që pak ju shvën fokusi, targeti më i goditur është gjithmonë brezi i ri, sepse ati i takon të jetë në rreshtin e parë kur ndodh një luftim, qoftë tek ushtria mbrojtëse apo qoftë edhe tek ajo sulmuese, dhe pastaj edhe mira civil, qofshin ata fëmijë të rritur apo edhe të rinj. Dhe është ndoshta momenti që ne duhet të flasim vërtet për këtë situatë. Nuk është për të pasur panik, por pikërisht një nga problemet më të mëdha në situatat vështira është kur një individ, një struktur apo një kom mund të kapi paniku. Ajo çfarë ne mësuam edhe për momentin nga ajo që ndodhi dhe po vazhdon të ndodhë në Gaza, ishte se përse një nga ushtrit më të specializuara përsa i takon në sigurimit dhe marrjes së informacionit, më e mbështetura financiarisht dhe në nivele më të larta të fjalës së fundit përsa i takon formimit ushtarak, u gjente papërgatitur në një konflikt që edhe pritej të ndodhte, sepse prej dekadash ata janë në konflikt me njëri tjetrin. Duke u nisur nga këto mësime që ne na vinë nga vende të cilat janë të përfshirë në konflikt apo për atë çfarë po ndodh tani në Ukrainë, është momenti për të reflektuar shumë mirë edhe në realitetin tonë. Çfarë po ndodh në shkolla, si duhet përgatisim brezin e ri, si duhet përgatisim opinionin publik, për mos të qenë nesër nën panikun e të panjohurës. Ndaj, ne realizuam sot në Auditor Arsimi këtë emision të dytë me profesionistë të fushës së marrëdhënieve ndërkombëtare. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur dhe miru takofshim në emisionin e radhës. Faleminderit Elir, ishte kënaqësi.